Për herë më shpesh, ajo ndronte vetëm një gjë. Ti ngrinin një këngë. Një këngë që të mund ta dëgjonte kur të binte mbrëmja në mal dhe në qiell të kishte re. Por kishin kaluar vite dhe ati nuk po i ngrinte askush një këngë. Vallë, asnjëherë, asnjëri nuk do të ngrej një këngë për mua. Mendonte, ndonë se ishte ende i ri dhe një pjesë të jetës e kishte përpara. Ëndra për një këngë i kishte lindur disa vjet më parë, ndërsa udhëtonte një natë vjeshte, i vetëm, midis maleve për në bajrakun e tij. Në të katër horizontet, nata e shtonte lartësinë e frikshme të maleve, dhe të kecte ashtu vetë, me pushkën në krah. Ati nisi t'i dukej vetja i vogël, nën peshën e errët të maleve të mëdha.